Fundjava e fundit e kurrikut ka sjellë një fluks të lartë pushuesish në plazhin e Shëngjinit. Pushuesit vlerësojnë çmimet e favorshme, kushtet e akomodimit dhe cilësinë e shërbimeve. Pavarësisht rënies së lehtë të temperaturave, mijëra vizitorë kanë zgjedhur të kalojnë fundjavën në plazhet e Lezhës. Pushuesit shprehen të kënaqur me pastërtinë e plazhit, cilësinë e shërbimeve, çmimet e favorshme dhe kushtet komode të akomodimit, faktor që po e bëjnë Shëngjinin një zgjedhje gjithnjë më të preferuar për familjet dhe turistët vendase të huaj. Shumë mirë, bukur, kret. Pastërtia, rregulli dhe më tepër ajo slazhonet janë ulur. Shkëlqyshëm, kemi ardhur nga Peja, Kosova. Kjo është hera e 3-4 që vjen. Kemi qenë edhe Qeraka, po Shëngjini na pëlqen shumë mirë. Edhe operatorët turistike vlerësojnë sezonin si shumë pozitiv. Sipas tyre, kapacitetet akomoduese për muajt korrik dhe gusht janë pothuajse të gjitha të rezervuara, ndërsa kërkesat dhe prenotimet vazhdojnë me ritme të larta edhe për muajin shtator. Me një sezon që po zhvillohet me sukses dhe me interes në rritje nga turistët, Shëngjini vazhdon të forcojë pozicionin e tij si një prej destinacioneve kryesore të turizmit bregdetar në Shqipëri.